ishin kthyer në tmerrin e vajzave dhe grave në Kosovë, por edhe në Shqipëri, pasi u publikonin foto dhe video intime, por edhe të dhëna të tjera private me të cilat i shantazhonin, por të njëjtën u vunën prangat e policisë së Kosovës. Shtat antar të grupit famëkeq Alp Kings, që funksiononte në aplikacionin Telegram, do të përballen me drejtësim për veprën penale të vjedhjes së identitetit dhe publikim të paautorizuar të kredencialeve. Mes të ndaluarve edhe një grua që ishte administratore e grupit. 7 persona të cilat i kemi ndalim dhe i jemi në fazën tjetër të vazhdimit edhe të zgjerimit të hetim dhe për persona tjerë. Autoritetet e Kosovës ndërkohë kanë arritur ta mbyllin përfundimisht këtë grup në Telegram, i cili edhe më parë ishte mbyllur, por antarët e tij kishin arritur ta riaktivizonin të paktën 2 herë.